E diasporës dhe mbi gjithë teknikalitetet e saj se si do të mbërri nga emigranti shqiptar deri tek vullneti i tij në kutinë e votimit janë ca mistere që do përpiqemi të sqarojmë ato që dimë deri në këto momente. Në studio kam miq të dashur, një mik të këtij programi, Akil Krahen, drejtorin e kabinetit të kreut të PD-s dhe sigurisht ekspertin tonë të ekonomisë. Mirëmëngjes zoti Krahen, mirëseerdhët. Mirëmëngjes. Gjithashtu në një lidhje Skype nga destinacione egzotike është Andi Shkira, jurist, na duhet një debat dhe nga që e donë që mos ishte i acaruar e gjuhë vetëm kur ishte me pushime. Shkira, mirëmëngjes. Është e hapiqme, Flavio, se si unë dhe ti takomi vetëm kur unë ndodhem jashtë dhe po bëhet e frikshme kjo koincidenca që me stafin të ndihmës po bisedoja, thash më keni vendoj GPS që më gjuoni sa herë unë jam jashtë Shqipërie, të s'ka mundësi. Andi, është shpjegimi shumë i thjeshtë se aq ti do një jetim pasuror që u thon kaq shumë, po kjo është një histori tjetër. Do parë kjo puna jote. Si do qoftë, le ta fillojmë me njëherë me ata që janë vërtet jashtë për një kohë gjatë, jo thjesht udhimet gulliveriane të Andi Shkirës. Çështja është, zoti Kraja, e para një kjo shifra, kjo shtesa është tingëllon dhe qesharake, kështu 250.000 euro për të gjithë regjistrin e diasporës dhe mbi të gjitha, a është ky një hap i parë i mbar apo i gabuar, pra që në hap parë po shkojmë drejtimin e gabuar? Opinioni publik duhet kuptoj që Partia Demokratike dhe Opozita Shqiptare është në vijim të një angazhimi tashmë të konfirmuar për të garantuar votën e diasporës. Pra, nuk është thjesht një deklaratë sporadike, është mirë të jetë absolutisht, por është një vijueshmëri, aksionesh, propozimesh konkrete ligjore, të cilat mbështeten edhe nga një vendim i gjykatës kushtetuese, e cila kërkon, sigurisht, por ka rëndësi që tjetë një vjueshmëri, aksioni, për të thënë që po, diaspora shqiptare, çdo qytetar shqiptar, ku do qoftë ai, ka të drejtën, shteti ka obligimi për t'i garantuar të drejtën e votës. Dhe në këtë drejtim, eri përsëris, opozita është e vendosur për ta nëzitur, për ta promovuar, për ta kërkuar, për ta mbrojtur këtë të drejtë të shqiptarëve i cila i është shkelur, po duhet ta themi prej vitesh tashmë, në këto 30 vite, përfshirë edhe kohën kur ne kemi qenë në qeverisë, absolutisht ka qenë, besoj që është një borx i cili duhet shlyer diasporës shqiptare dhe në këtë drejtim uroj shumë që në ditët, javët, muajt në vijim të ndërtojmë një sistem i cili nuk do të jetë i marr peng nga patronazhistët e KQZ-s apo të Partisë Socialiste, por një sistem i cili do të jetë afatgjat, do të jetë për të dyja palët, por do të jetë për çdo shqiptar, sepse në fund jam i bindur, Flavio, si ti, si unë, besoj që edhe kolegun krahun tjetër apo jo, të gjithë shqiptarët kanë sot një tafërm, nuk flem kushuri, po mbase vlezër, motra, të afërm të ikun kushurinë. Absolutisht, unë besoj që sot Shqipëria realisht është 1-1 e ndarë në diasporë dhe brenda vendit. Dhe kjo votë është kritike dhe duhet ta bëjmë me çdo kusht. Ndalojmë të teknikalitetet se si do të bëhet. Si pas jush, zoti Shkira, pra se keni pasur mundësi të informoni, kuadri ligjor, duke filluar që nga rregulloria e KQZ-s deri tek nismat ligjore në parlament, a e kanë krijuar, le të themi, terrenin për një vot të qetë dhe të mbrothës të diasporës, apo jemi ende në faza, le të themi, delikate, ku duket sikur ka një përpjekje për ta krijuar shtegun e manipulimit? Me gjenezën e këtij procesi, që nuk është as Partia Socialiste dhe as opozita, por është Këshilli Koordinues i Diasporës. Është kjo struktur, pikrisht kjo struktur, që në samitin e saj, në nëntor, vitit të kaluar, të para dy viteve, ky samit kërkoj pikrisht votën e diasporës. Dhe për votën e diasporës nuk u fol as një fjalë nga kryeministri që ishte i ftuar te ky samit dhe as nga opozita nuk u mbajt asnjë referat për sa i përket votës së diasporës. Pra ishte ky këshill. Kur si ishte i ftuar? Këshilli Koordinues i Diasporës që drejtohet nga një filantrop siç është zoti Lazim Destani bashkë me një filantrop tjetër siç është zoti Mark Gjonaj dhe pjesë e këtij këshillit koordinues që ta shpjegoj tani ato udhtimet e mia egzotike. Pjesë e këtij këshillit koordinues është edhe zoti Rosario Peta, kryetari i bashkisë së Orës Arbreshve, që ndodhet në Sicili, ku ndodhem unë pak kilometra nga ky vend ku jam ulur tani. Dhe un jam këshilltari i zotit Peta për sa i përket marrëdhënieve me Shqipëri.
Pra ka qenë nismë e kësaj strukture dhe ka qenë kjo strukturë që ka lobuar për të dhënë të drejtë dhe votën e migrantëve. Nuk ka qenë. Më fal, zoti Shkret, ju bëj një pyetje, ju bëj një pyetje, gjykata kushtetuese nga cili entitet u vendos në lvizje që vendosi një vendimarrje detyrimisht zbatueshme? Për këtë gjë nuk di të shprehem. Okej, si jurist është rëndësishme të informoheni për vendimet e gjykatës kushtetuese, është entiteti suprem i vendimarrjes në Republikën e Shqipërisë. Më shumë se sa një mekanizëm juridik, kjo ishte një çështje vullnetit politik. Në 2017-ën, përfaqësuesit që ju cituat Komitet Diasporës janë takuar nga opozita, kam qenë vetë prezent në takim në 2017-ën, kemi qenë edhe në 2016-ën takime diaspore në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që, domethënë, nëse ju keni fjuar fushatën zgjedhore, në asnjë moment nuk citoj. Puna është që palët, asnjëra nuk ka qenë dakord për sa i përket kësaj gjëje. Pse? Sepse kjo është pak e fal, ju keni, mirë, Partia Socialiste ka 11 vite në pushtet, pengmarrja KQZ-s vazhdon për 11 vitesh, ashtu si ishte dënimi që po e shohim çdo ditë i Fredi Belej apo lideri të opozitës. Të lutem, tash, kështu që mbajeni pushtetin, bëjmë një marrëveshje, duke qenë se jeni në Skype për efekt teknik. Do doja që edhe replikat të bëheshin me radhë, nëse ke mirësinë. Atëre, e mbaron argumentin kraja. Do të ndaj një sekond. Të ndaj një koncepti ju dhe ne, sepse unë nuk jam palë në këtë proces. Zotria e prezentuar si përfaqësues të Partisë Demokratike. Zotria nuk të akuzoj si palë, të saktoj. Prezentova përveç si avokat. Unë ju bëra pyetje si avokat, a keni djeni për vendimin e gjykatës kushtetuese dhe si jurist besoj që duhet ta keni djeni. Ju tha që s'keni djeni. Kjo është çështje pasaj niveli profesional tuaj nuk e gjykoj, përgjigjja juaj e flet vetë, kështu që me kaq po ju kaloj fjalën. Që jeni në Skype në pushime. Se mos jenë Corleone dhe më lakë, si që bëshaka... Corleone është afër me Hornar Brezhbe, me i të atë Corleone nuk ka detë. Këtu si që shikon... Ja ma për Palermo. Atër, për t'ju rikëthyre të lutëm, për t'ju rikëthyre të qështjes, duke si ku ka një mos përputhe, ju referuat disa afateve që në fakt janë të më vonshme në krasime luftën për votën e diasporës. Po kjo ka qenë një çështje mungese vullnetit politik. Pra të dy palët, që të themi atë që është, nuk e kanë dashur ta shtyjnë përpara këtë si projekt, sepse nuk është e vështirë që nëse vullnetet politike bashkohen. Atë e drejtë, vullnetet politike janë në mekanizma mbështetës pastaj, nuk janë asnjë frenuz, asnjë pengus. Zoti Shkira, më besoni, ju ftoj me kënaqësi më të madhe, unë nuk kam asgjë me opinionin e askujt, jam i hapur ndaj çdo opinioni, por nuk jam i hapur ndaj fakteve. Nëse ju thoni që palët nuk kanë në mënyrë të përbashkët vullnet politik, më duket pak jo e vërtet për një arsye. Nëse PD-ja pretendon që 95% atyre që janë larguar janë mbështetës së saj për shkak të qasjes së tyre ndaj represionit të pushtetit dhe e ka artikuluar dhe ka vepruar për këtë gjë, është pasakt nëse e thoni këtë gjë sot. Më kupton qendrimi Luli Basha e ka patur pjesë të projektit vetë që në 2021-shin këtë për votën e diasporës. Ku e çoj? As e prezantojnë ndonjëherë, as e çojnë ndonjëherë në parlament. Partia Socialiste e ka patur që në 2009-ën. Shumë drejt keni shumë të drejt. Partia Socialiste është autore e rritjes tre fish të nivelit diasporës, pra të shpopullimit të Shqipërisë. Më vjen mirë që e konsideronin si një merit Partisë Socialiste. Besoj që ka ardhur momenti faktikisht që qytetarët po të kuptojnë shumë mirë që në Shqipëri sot ka po aq votues në territor sa që janë votues jashtë vendit. Ndaj në këtë drejtim, thirrja është për ata, për diasporën, të ndjekin procesin, të regjistrohen, që tani do mlejoni të përfitojë edhe nga hapësira juaj për të rikujtuar dhe fundit marifetin e fundit që ndodhi në Himar, disa karta, njerëz të moshuar. Shqipëria sot po, në zonat rurale, shpopullimi ka bërë që në të fshatat këtë kryesisht gjyshër, që jetojnë vetëm, dhe të cilët, sigurisht edhe për arsye financiare, kostoja për të rritjes kartës e identitetit, ka bërë që ato të kenë dokumenta të vlefshëm, po jo të vlefshëm. E keni parasysh këtë marifeti deri kur zgjatet shumë rrallë. Për identifikim, po eksakt. Dhe në këtë drejtim, unë do të bëja thirrje pra të gjithë diasporës që të mos humbin asnjë ditë, dhe tani këto ditë fundit që janë pushimet që mund të jenë në Shqipëri, të shkojnë të përditësojnë dokumentin e tyre të identitetit. Kam 10 raste përfaqësues të diasporës, shqiptar, bashkombas, të cilët kanë një dokument europian, por që me ato udhtojnë, me ato futen në Shqipëri, shpeshher ata provogaritën si këto turistët e huaj që po rriten, dhe nuk kanë dokument shqiptar, sepse ata i paguajnë taksa andej, kanë një banesë në Shqipëri, paguajnë ato detyrimet vendore, por nuk e rinovoj pashaportën. Thirrja është rinovoni kartën e identitetit, rinovoni pashaportën sa më shpejt, shikoni të dhënat tuaja në mënyrë që në momentin që do të shpaloset ky portal i ri
e ripërsëris, nuk do jetë në Albania, mesazh për flitë do të jetë në KQZ, pra një portal i dedikuar në KQZ, paktën kjo është ajo që përflihet deri tani, të paktën të jemi të qetë me ndërgjegjen që kemi bërë çdo gjë të mundshme që dokumentat e identifikimit të jenë të përditësuara. Pra, kthirja është realisht për çdo publik, për çdo qytetar që na ndjek, nëse keni një tafërm i cili shqetësohet për vendin, kërkon të marrë pjesë në vendimarrjen demokratike nëpërmjet votës për Shqipërinë, për kombin ton, fillon që të gjëja parë. Detyra e çdo qytetari është mjeti identitetit. Përditësoni dokumentat, regjistroni, kontaktoni me deputet, me përfaqësues politik që mund të jenë, po themi, në një linjë me diapazonin e politik, në mënyrë që të keni informacion të përditësuar, është jetike të përfshihemi. Ndërkohë, zoti Shkira, para se të përfundonim në një debat politik, do doja të vazhdonim me një debat në fakt juridik. Dhe pyetja që kam është pikërisht sa i takon kuadrit ligjor. Sa e garantuar është me ato rregulla loje që kemi deri në këto çaste, vota e diasporës, fshehtësia e saj dhe me gjitha edhe një koment nëse do të jetë një zonë unike apo një shpërndarje sipas qarqeve të origjinës. Shkira? Tani ne nuk kemi të parë që po e shpikim rrotën e konceptit të votës së diasporës. Është vërtet. Dhe ka plot modele të sugjeruara edhe nga Shili Kombëtar i diasporës, të cilat mund të kopjohet. Është, nuk po them të kopjoj modelin amerikan, por pse jo, është modeli kroat shumë mirë i zgjidhshëm. Ka modele tjera të afërta dhe për sa i përket pastaj teknikalitet, nëse është votë kombëtare apo votë lokale, kjo do varet shumë edhe nga kodi, sepse palët po flasin që duan ta kthejnë në një zonë. Pra do të thonë ta prishin këtë sistem, nuk e di sa do bien dakord, duam ta kthejnë në një zonë zgjedhore që të jetë një listë emërore nga 1-shit e 140-ta dhe pastaj sipas shpërndarjes së votave të bëhet dhe zënia e mandatit parlament. Po, patjetër. Kjo është sistemi në sistem kombëtar. Janë teknikalitete që duhet të zgjidhen me pjesën e kodit. Pra shkosa ne kemi akoma në diskutim kodin nëse do ketë apo jo ndryshime. Një tjetër problem është koalicionet, që vazhdojnë e ndetë mos lejohen koalicionet. Pra është një votimi për bashkët, i vullneti për bashkët i të djathëve dhe të majtëve për ta blokuar procesin e koalicioneve. Gjë që besoj është shumë herë më madhore se sa fakti se si do të fraksionohet vota e diasporës. Pra ka shumë halka juridike. E rëndësishme është që kësaj radhe ekziston, vullneti politik i shtyrë shumë nga Këshilli Kombëtar i diasporës për ta bërë të gjë, sepse unë besoj që ne jemi shqiptar pavarësisht se ku jetojmë. Unë këtu unë si Çili kam takuar shumë shqiptar që jetojnë dhe punojnë këtu. Nuk kanë lidhje me komunitetin arbëresh, janë shqiptar të Shqipërisë që kanë ardhur, jetojnë, punojnë këtu prej vitesh. Pse duhet ju mohojtë e drejta e votës këtyre njerëzve? A janë dhe ata shqiptarë pavarësisht se ku jetojnë? Po shumë shqiptarë tjerë jetojnë në Perëndim, shumë shqiptarë tjerë jetojnë në kontinentin tjetër, në Shtetet e Bashkuara. Ata besoj që kanë të gjithë të drejtë vendimarrjes. Siç ka një amerikan që jeton në Shqipëri drejt vendimarrjes për zgjedhjet në Amerikë, ashtu duhet të ketë një shqiptar që jeton në Amerikë drejt vendimarrjes për zgjedhjet në Shqipëri. Dhe pastaj frika e palëve, se mbi vodhi ma deformoj e tjerë, duhet të mbrojnë e mekanizma juridik që tani. Dhe jo, pas gjithë se paranteze, erdhe të pyte ime, a janë aktualisht mekanizmat juridik? Janë palët që duhet i propozojnë, pra do më thënë, nëse nuk duhet të ngrije PT-ja, apo PS-ja, por ne jemi akoma të koncepti ideja, mo Klavio, qërë të jenë? Pra koncepti ideja është projektuar që bjem dakord së pari që këta njerëzit shqiptarë që votojnë jashtë janë mbajtës të identitetit shqiptarë që jetojnë dhe punojnë jashtë të votojnë për Shqipërinë apo jo. Dhe nëse bjem dakord për këtë, hajde gjejmë mekanizmat financiar dhe juridik, sepse kjo edhe kushton. Pra ka dhe kjo një kosto, se e nisët me koston në fillim. Pa të dhe që kjo ka një kosto. Po, një replik nga kraja, flutem. Po, do të kuptojmë disa momente, do
Zoti Shkera, nuk e di realisht pozicionin e tij profesional, por po e kaloj pjesën që nuk e njihte vendimin e gjykatës kushtetuese për sa i përket votimit sportor, po e kaloj faktin gjithashtu që në 2020-ën ishte Edi Rama, i cili gjithashtu nën firmën e duhet ta rikujtojmë të një ambasadore amerikane dhe një ambasadori europian, shkeli koalicionet parazgjedhore pavarësisht se ishte me firmë, eksakt, kështu që në këtë drejtim po e kaloj edhe këtë pjesë, pra mosnjohuritë e tij, po i lidh mbase me faktin që mund të kaloj një pjesë vitit jashtë vendit dhe nuk është i përditësuar me zhvillimet që ndodhin në vend në mënyrë të rregullt. Por po e kaloj. Kthehemi tek fakti, jemi në muajin shtator, fushata është duke filluar, eksakt, mekanizmat e bashkërendimit mes anëve teknike dhe politike janë ndezur, fakti që ndron që opozita ka një kërkesë të qëndrueshme në momentin kur lideri i opozitës është në arrest shtëpie ende. Në momentin se si politizimi i gjykimit dhe hetimit dhe po themi drejt dënimit politik sepse mandati humbi në fund të Fredi Belerit, por dhe hetimet e tjera politike të cilat kanë qëllime zgjedhore, tregon që dhe ky proces i etik për demokracinë shqiptare, vota diasporës që të jetë 100% e sigurt, kërkon një qeveri teknike. Ajo është kërkesë e panegocueshme opozitës, ne shpresojmë shumë që në ditët panegocueshme. Do të pashë drejtu, që në ditët në vijim, në javët në vijim, ju të keni absolutisht informacione shtesë mbi hapat që opozita po merr për të kërkuar këtë parakusht, këtë valvul sigurie për të mbrojtur votat e shqiptarëve, jo vetëm diasporës, por shqiptarëve në tërsi. Mënyra se si u trajtua zgjedhjet në Himar dhe në fazën e dytë, po them në votimin e dytë, ju e mbani mend, mbi 5000 qytetarë shqiptarë që ju hoq e drejta votës, thjesht sepse KQZ-ja rapre e vendimarrjeve politike për të tjetërsuar rezultatin. Dhe sigurisht e pam që ashtu ndodhi. Ndaj dhe vota diasporës, duke ditur që kemi lider në opozitën e njëre shtëpie, me qëllime të pastra politike në shkeljet ligjit, të jemi të bindur që edhe ky proces jetik i dëshiruar, për cilën po luftojmë dhe do ta mbrojmë, vota diasporës, mund të tjetërsohet nëse jemi në të njëjtin kontekst si ai vitit para dy viteve, ju e mbani mend, kur emri i liderit të opozitës nuk u shkrua në flet, thjesht sepse KQZ-ja kërkonte të luante me skema ndryshme. Njëta gjë mundon me votën e diasporës, pra qeveria teknike unë besoj që është një kusht jetik për të garantuar paqen politiko-sociale në një vend i cili po shtypet absolutisht po shtypet vetëm një qëllim për ta vjedhur, përfshirë dhe votën. Atëherë, a ka kushte të qarta veçanërisht duke pasur parasysh interesat e diasporës, zoti Shkira, se cilët janë shqiptarët që mund votojnë? Pra, a ka një afat ligjor për largimin, ka një kuadër në këtë, ose një propozim ose një dëshirë nga ana e Këshillit Kombëtar Diasporës paktën? Së pari ja, urdhëro. E ke aty ekspertin e ekonomisë që me sa duket prandaj del deficit nga pikpamja financiare opozita sa herë bën. Jo, me komente personale. Nga ana tjetër, jo. Persona për këtë uaj personale tani ta unë isha shumë diplomat në mënyrë se si po e trajtoja, urdhëro dhe faktin tjetër politik. Qeveri teknike kushti pa negociushëm. Jo, një sekond, Të lutem. Qarë do të thotë kjo, qeveri teknike kushti pa negociushëm? Do më thënë që postu bë qeveri teknike këta nuk hynë në zgjedhje, apo këta nuk pranoj votën e diasporës? Jo, ja do të përgjigjem. Mos krijimi i qeverisë teknike do të thotë që gjithë procesi do të filloj me një njollë të jashtë zakonshme dyshimi, e cila konfirmohet nga dhjetra raportet të OSB-Odirit, të cilat e njohin që procesi, si që është aktualisht, me një qeverisë të kriminalizuar, nuk do të jetë i lirë, i ndershëm dhe i ekuilibruar. Janë kriteret e shkruara, raporti i OSB Odirit për zgjedhjet e 14 majit, po ashtu edhe për zgjedhjet 2021-shit ka konfirmuar që injektimi i 10-ra qindra miliona eurove në procesin e rindërtimit, por dhe në 14 maj, rritja e bonusi pensionit, apo dhe procesi i shpërndarjes apartamenteve post-tërmet, janë element të qartë tjetërsimit të vullnetit të votuesve. Në këtë drejtim, qeveria teknike është një garanci që procesi të jetë më i ndershëm, më i ekuilibruar dhe kur them absolutisht i panegocueshëm, do të thotë që nëse ne vazhdojmë të futemi në zgjedhje me individ të kriminalizuar, me individ të cilët janë në përgjime të shitblerjes votës, do të thotë që po që në fillim opozita ka drejt të thojë që shiko, Edi Rama mund ta ndrojë emërtimin e grupimit politik ti, mund të ndrojë ndonjë makiazh të vogël, por zakonin e tij për ta futur dorën në kuti nuk të ta ndrojë. Shkira. Atëherë këtu jemi hajduti vërtet kapeni hajdutin, sepse këto janë mekanizma që i ka ngritur PD-ja i vazhdon ti promovoj
Kjo nuk është analizë politike, Shkira, kjo është i terminologi që nuk është kançme për një emision gjesi. Lutëm. Jo, jo, dakor, por... Një gjumë më të kançme. Të 1906, do t'i dashur kapjo, tani do t'a trajtoj, do t'a për politike... Keni të drejtë, shqiptarët ju mu të kthejnë 20 e ca vite mbrapa, ashtu si shmu të kthejnë e 20 vite para, keni të drejtë, kur shqiptarëve u jep është vetëm një parti, një kandidat, nëse ky është modeli që ju promovoni, ju përgëzoj, uroj të qëndroni aty ku jeni, të mos kthejni, sepse ky mendësi e ka bërë që shqiptarët largohen edhe para 90-s, po edhe mbas 90-s. Ne duam pluralizëm, duam garë të lirë, konkurrencë, nëse ju doni shtet partikut, për para t'i vjet një fletë, dhe të thuet ke vetëm një kandidat atët partis punës e këshu me rallë, kjo është modeli juaj, bujrum. Shkira, po flasim për zilet e 2025-ës në fakt, asë 96-ës, asë 26-ës. Këtë në raportës o Beodit ishte i vjeqëm, raporti Transparency International ishte i vjeqëm, raporti Bashkimit Europian ishin të vjeqme, janë raporti institucionisht dërkomtarë, nuk janë asë të opozitës, ma dje. Sur mund përmënd librin 500 faqe që ne kemi bërë, ku kemi raste flagrante si shefa komisariati, bashkëpunim individ të krimit organizuar, si që është në Shkodër, shkojnë dhe bëjnë presion. Tani, nëse ju... Nëse ke votuar në 96-ën, digjo, nëse ke votuar në 96-ën, do t'ja drejt për argumentin, nëse s'ke votuar, do e mbyllë këtu. Ke votuar në 96-ën? Jo është do diskutim, do e të bërëm për prova empirike. Pa, e në përta një, po se a fut kod me historie. Digjo, të lutëm, të bërë një pytje tjetër, së më ka dhenë asë një përgjigje direkte për asë një nga pytje që të kam bërë. Janë dokumentuar atë gjitha. Po pa tjetër, pa tjetër, janë dakord me ty. Kanë grënë drunë në 96-ën. Po pa tjetër. Rastis ke qënë gazetar në 96-ën. Po pa tjetër, është absolutisht të përtu. Keni drejt, po, ashtu si është goditur dhe lideri opozitës, para një viti, ashtu si që po arrestohet kryetari i opozitës, e këshu me rallë, do mënë kjo është problemi që devimit bisedës. Po flasën botën e diasporës dhe të shkojmë temat... E qartë, të nanon bëndës. Një sekundë të shkira, të lutëm, nuk mi e përgjigjur një pytet të thjesht, a kemi një ide se sa është numri i atyre që mund të jenë të zgjithshëm për të zgjedhur? Unë nuk jam institut statistika, shumë, Flavio, dhe një që më kërkomu asa është numri i emigrant dhe shqiptarë, nuk e di. Nuk e di, sepse kjo është një statistikë që e studion institut statistikës. Jo, nuk është një statistikë që studion institut statistikave, është një masë kritike votusish që ka një impakt në zgjedhje dhe ndaj... Pa tjetër, do japim një shifër kod, do themi 1 milion. E kuptoj, dakor. Kjo është shifra që diti, pa tjetër, nuk është muhabet me i mirë në 26-ta. Kraja, e keni ju një idea, janë numri mjaftueshëm atyre për të garantuar një rotacion politik, pavarësisht të gjithçka që mund të bëjë zoti Rama këtu? Unë mendoj që do të jem shumë i sinqertë dhe për publiku që na ndjek, dhe një humbje, e ripërsëris, dhe një humbje PD-s me një proces të dershëm, është fitore për Shqipërinë. E kuptoj. Që do thot, edhe ne, në qovë se humbim, orë e shumë mirë, PD-ja e kam bëgur orë shumë mirë. Për të një humbje ndershme. Pa, absolutisht, ti të humbje ndershme, kjo është thelbi dhe këtës nuk kuptojnë në këto zotërinë. Dëmë dhënë, këto në gjdo lvizje që bëjnë, dëmë dhënë edhe kapacit, kanë, mendo, kanë gjeshë, sa kanë, 55 bashki, kanë ministrit, kanë krimin organizuar, kanë agendën Soros, kanë gjithë shka që fa ta mendojnë, plus në një influencë nga këto bota orientale, ju e dini shumë mirë, zoti Gogjaj, foli që parë shumë bukur. Pra, me gjithë këtë petk mbështetjeje, tjetërsimit, vunetit komtar, dhe për sëri, kanë frikë nga vota lirë shqiptarve, sepse e dinë që po e vjedhë dhe nuk rrinë dot në kë me votën e lirë të ndeshme. Kaq, ky është thelbi. Që do thotë, edhe e kupton çfarë është e tmerrshme, por domethënë të kesh. Po më shumë se numri thoni është. Po sigurisht, po ky është problemi i tyre. Këto nuk e mbajnë dot me votën e lirë Shqipërinë. Edhe prandaj po vjedhin o me krimin organizuar, ose me administratën, ose me organizata entitete, po themi ndërkombëtare, që i hedhin një po themi një sulm ndaj opozitës, siç ishte ju e dini procesi i para 3 viteve ndaj liderit të saj. E kështu me radhë. Pra, në këtë drejtim unë e përsëris, shqiptarët kërkojnë garë të lirë, votë të lirë. Dhe po, do të themi, e martë të mira, Flavio, ti bërë një pytje shumë drejtë, kur kemi qënë e ore, a jemi këj brezi, a jemi këj brezi post-transicion, a duham të themi në mbyrje transicionit, mbyrje këtyre historive, ore, ta kemi mbetur akoma me kohën e lirëve, gjdo bisejt shqiptarës, ku fillon, bëhet, zbëhet këj vënd, këthejmi të këj lirët, këthejmi të këpiratët, këthejmi të Greqia, këthejmi të Romakët, këthejmi të duke qënë me integritet politik. Gara demokratike duhet jetë e shenjtë. Gara demokratike duhet jetë i konkurencë e lirë mes palëve të cilat konkurojnë po në kushtet barabarta. Që do thotë, PS-ja nuk do thotë shteti shqiptarë.
Dhe ky është gabimi për shumë nga këto individ. Këta individ të cilët nuk e kuptojnë që kur ti je në shtet, punon për taksa që paguaj urt, një majt, një djath, një socialist, një komunist, një ballist, të gjithë paguajmë ato taksa. Dhe Edi Rama, duke qenë se ka të mendësinë unike, thotë, jo, thotë, shteti jam unë, Sheshi Skënderbej jam unë, shtatorja Skënderbejut në Itali, se mbase ka qenë tek inaugurimi, se mbase ka qenë tek inaugurimi jam unë. Jo, funksionon kështu, ajo është diktatura, mendësia diktatoriale, mendësia demokracisë është që diaspora ka drejt votoj, qytetarët kanë drejt votojnë dhe që i opozit e majt, apo opozit e djath, pak rëndësi ka, vota i numërohet në mënyrë të barabartë. Kaç kërkojmë? Bazike, themelore, demokratike. Banale. Banale fundja, votën e lirë. Shkira, ke drejtën e një replike. Mos ndoshta ka një ngjyrim edhe më shumë politik se ç'duhet? Jo, ta është shumë e thjeshtë ta sintetizojmë. Opozita vjen në pushtet vetëm në një mënyrë, duke u bashkuar, dhe duke mos e parë defektin tek tjetri, po duke e parë defektin tek vetja, okay. E para. E dyta, po ç'i defekt shumë fika 12 vjet në opozitë. Me një program, një sekond, mos më, me një program dinjitoz, por të djatë, sepse janë të djatë. Mos dali Zodi Belo dhe të thot autobuza fala, se kjo është komuniste. Nëse se Botria është ekonomist, kjo është komuniste. Pra në komunizëm ka qera fala. Atere, Andi, një dëgjoh. Një parti e djatë nuk mund të thot kur falas, nuk mund të thot kur falas. Partia e djatë në konceptet Andi. E filozofisë politike thot sa të detyrojmë të shtetë, urdhro këto dhe mos gjyrë këtu. Sepse unë jam Andi. E rregulloj vetë tregun. E kuptoj. Andi, që në lojë ta mbyj. Një sekond. Do zoti Shkira për publikun që ndjek thotë që arsimi duhet bëhet me pagesë, pra arsimi 8 vjeçar duhet të me pagesë, shëndetësia duhet të me pagesë, shumë mirë. Të majtë dakord. Policia dhe policia do të. Po gjë me pagesë, keni shumë të drejtë zoti Shkira sepse pushimet në Siçili duhen paguar, keni shumë të drejtë. Shqetësimi të majtë për ideologjinë të djathtës është një kryevepër. Nuk mi paguan. Dgjoj, mos u merrni me gjëra banale dhe personale. Kosto do paguan. Andi ka një pyetje të fundit, Andi. Andi. A ishin në kohën e partisë së punës, a ishin falas të gjëra? Kam një pyetje, ka qenë me pagesë. Andi, kam një pyetje të fundit, edhe Fukaralliku ka qenë me pagesë. Pyetja e fundit është, ai te busti, te monumenti, është Rama apo s'është Rama? Po, Saliu thotë është Rama. Ama le, Saliu të ashtë i përpjës ty. A i që e financoj dhe që është pjesë e komunitetit të diasporës në Zvicër, diasporës shqiptarë në Zvicër, është heroi jon kombëtar, Gjergj Kastrioti, kaq e thjeshtë. Artisti mos është ndikuar shumë apo? Dhe kjo është po kaq e vërtet, saqë është nderuar edhe nga stërnipi i prezit 14, Loris Kastriota, stërnipi i okay. Gjergj Kastrioti. Dakor, sensi jot i humorit ka mbetur në Tiranë, vetë ke ikur në Siçili. Andit, përshëndes, të falenderoj. Nuk na dha asnjë përgjigje juridike, por gjitha politike, si të qoftë, unë të bëj pres sërish. Do shihemi në studio shumë shpejt sepse sezoni i ri sapo ka nisur dhe më vjen mirë që mos më thuaj se do bësh pushime edhe në Tiranë. Kur të bësh pushime në Tiranë do të më pres në studio. E përshëndesim Andi Shkirën, është pak e vështirë të organizosh debatin e dur zoti Kraha, megjithatë një koment të fundit. Sa do të jetë masa kritike e votës për të garantuar një rotacion politik? E keni arritur në fazën e mbylljes së parashikimeve, patronazhimit tuaj në invers? Shikoj. Thuhet që në drejtësi dhe një ligj i gabuar dhe një dënim i gabuar ndaj një qytetari të vetëm është pa drejtësi dhe gjithë sistemi është i pa drejtë. Do të thënë, kaq e rëndësishme është sepse në tërësi këto gjëra duhet që të krijojnë realisht, do të thënë drejtësia vjen duke ndërtuar gur mbi gur. Edhe kjo vota kështu është. Dhe një votë të vilet dhe një votë të kaloj për opozitën, rëndësi ka që sistemi në tërësi të jetë i qytetarëve të jetë demokratik. Ndaj ne dhe besoj çdo kush që e ndjen veten patriot duhet luftoj për lirin e çdo vote, në Shqipëri apo në diasporë. E qartë, ndërkohë Thanasi nga Londra më çon kartën e vet autobusit falas që t'ia tregoj zotit Shkira. Sigurisht, kjo është një temë shumë e gjatë, çështja e autobusit, madje domethënë mund ta flasim edhe ekonomikisht që mund të jetë një masë edhe më e djathtë siç mendohet, sepse lidhet me incentiv të cilët për sektorin e transportit, ka të bëjë për mbrojtjen e mjedisit, për shëndetësinë, që do të thotë ulim, domethënë është shumë komplekse si bisedë, nëse dëshironi një ditë mund ta vijë. Patjetër, edhe ka qenë disa skenare, nuk there is no free lunch dhe kjo nuk do të ishte fala sigurisht, kjo do të ishte një kosto e mbuluar nga bashkia.
ekuilibruar nga taksa paguese e bashkisë në mënyrë që mos u kompleksoni. Jo, nuk kompleksoni sigurisht, po thjesht duhet kuptoj qytetarët që pikërisht pengmarrja e debatit publik me histori arkive shpellarësh bën që sot neve të mos kemi mundësi të flasim për tema të aktualitetit të thelpsor të qytetarëve shqiptar. Se duket pastaj pa drejtë përdesa nuk është dhe shkira, megjithatë kraja frenderit jam i sigurt që do riktheheni. Ndërkohë miqtë dashur, ne e mbyllim këtu kafeshëto për ditën e sotme, bashkëshihemi nesër për mirë apo për keq në 7:00. Deri atëherë kujdes autobusin, mos e merrni edhe falas edhe me lek, por edhe për qafimin.